Let's go, move it, move it. No funny, no money. Ku tjetër pa tjetër të curri vjetë? Ditë e bukur, ditë e Zotit, po pak e vrohë, po s'ka shi. Me këmish, kreme, kreme. Hecim përpara, në për llësh, në për ara. Që speci? 15 kila, 10 euro. Me 10 euro ose 10 franga bohesh për njëri specit. Kuq për hajvar. 10 euro mos harroj të curë, 15 kila. 6 kila e 200 gram vetëm për 3 gjysë. Mreshin e keni falas të Xeni Komerc, mundi të paguni. 100 mresha ti bë malirë, 2 mresha ti fal Xeni. Do thonë 3 gjysë, 6 kila e 200 gram. Lakër. Ka hekër e matur, si mem, 30 cent ose 9, 29 cent kush e merr paket, do më lakën krushës bio, hekër, cement, amatur, edhe profil. Kjo është i fikrejtit mësuesit. 6 kila vetëm për 2 euro gjysë. 6 kila 2 e gjysë dhe mresha falas. Vesa. Ves Rakovinës, Ullorve, Noj Drinit. 6 kila, 2 gjysë, kuq, bardh, 2 kila, 1 euro, 2 kila, 1 euro, spec, bio. Spec. Bio. Angel Veliu, djali i gëzimit, do më speta gëzimit, Prishtinës. Vetëm 1 euro kila e spec, amonta pa djeks. Rrushi është 1 euro gjysë, i zivi kila, shkojmë para, spesa kuq, spesa lazrun, patëllxhona Shqipërisë, mulla shanapene, mulla tomla thersa, deleshi, deleshike, rrush, gërbeshus, papaganos, nitos, jaranos. Një të gërbesh, i djalë ri, po, pak i bojtë në dhe, dora shanapene, mandalina, mundulinët, jo mandolina, mandarina, këtu me lesh pa lesh, shega, për shtazone, për qika se në shpit babës, cilerus, bronicës, medrës, dhe limonët, citrone, patatja, është 80 kila, kush e merr thesin e ka 5 euro. 5 euro thesi i patatit ose kumpirit. 5 euro thesi ke 10 kile. Kumpirës jeton Haxhios. Kumllës, djali tinit. Qërë, kumlla do më 1 euro me gojbe. Kush e merr ka një, kemi edhe kumlla 1.20 vetë diçka ma VIP. 3.0 është 20, 2.0 ose 1.9, do më këtë pikazha është vetëm 1 euro kumlla për e qenë. Qërë, kjo pa 5 euro paketa, 16 kila, 5 euro, po është patun të. Spjeda për hajvar, vetëm për 5 euro e nxjerr hajvarin. Pronia, patëllxhona e shila, kungi, 5 në copën, 2 kungi 1 euro, torshi, 5 euro, 10 euro, spesës kajmakos. Spesës kush për tos, hajvar, 5 euro dhe ka pak i falet. Do të borx për njëri ka pak me 5 euro. Me 5 euro hajnë 5 vet. 5 kusoç, një li bukën, hajvar, buk, djath, rrosh, mëngjesi, do më një sot. Po na knaqë, Ali Turi, na këtove, na bune qëra të Qika e, po, pak e bajtne. Edhe lirë, edhe mirë. Ku tjetër pa tjetër? Të Turi vjetër. Qërë, 5 euro bosh për njëri, Po pa shani zët, po të natë mirë. Me shti gjuhën të lashë, qërë, me 5 euro. Qërë, qërë, 10 euro, pasuri. Qërë, pasuri. 2 i gjysë është me 2 kështima. 4 euro është me 4 kështime, do më, pasoj XL, VIP. Ku tjetër pa tjetër? Cu, shkoj të shtonja, të shtonja kemi harru shtonja. Shko më marrë kjo, 5 lirësha, shko, shko. A 5 mash i hekajta, a 5 lirësha, shko. Vetëm 5 euro. Me dhe shtonja zi, mush mi hongër dhe shtonja shka dush ki. Që, një kilo fali ki. Nëse janë dhe shtonja, një kilo shtonja ki fali të curri. Zinë fjala. Ditë e madhe, ditë e Zotit, po dita e hallës. Qys I love you diaspora, ini nishi, no diaspora infuzion Kosovës. Diaspora curri allo, një punë të marrë me skele, pa skele. Qys diaspora.